edhe pse duhet ta pranoj, dhe kam edhe nevojë ta them. Interpretimi për figurën tuaj nuk ka qenë ai që njerëzit që punojnë me ju ju njohin, ose njerëzit që komunikojnë me ju. Që nga shpreha që ngeli sukses të njëtë, ajo ju ka shoqëruar gjatë. Një, dhe që nga mënyra se si ju është folur për korrupsion për ju. Që ju nuk e keni pasat të lehtësinë për të mos shpjeguar asnjëherë gjëra. Nuk Jo, keni shpjeguar për veten. Jo, s'është kështu. Nuk është kështu. Unë jam përpjekur të jem i qartë me formën e partisë, me anëtarët e kabinetit, me kryeministin dhe kryetarin e partisë padyshim, edhe me njerëzit, edhe me rrethin tim familjar. Megjithatë, jam përpjekur të jem pak më prudent për atë kohë sa çështjet e akuzuara kanë qenë dhe në hetim prokurori. Po tani, Sepse nësa flasë? Vazhdojnë tjenë, kështu që... Vazhdojnë tjenë, kështu që nuk flisë. Kështu që, jo, nuk flasë. Sigurisht që... Të flasë të rëstia. Kur fletë të qka konkrete, të më thënë, unë, për qëfar ka ndodhur në shëndetësi, në kohën që unë e kam drejtuar, ndjesë për mungesë në modestisë, po jam jashtë zakonisht krenar. Sepse unë besoj edhe për komgulljen time personale, ja kam dalë t'i ullë çmimet e banave në Shqipëri, si që se ka bërë asë kërkush në 30 vjetë. Dytëre gjëra të njësura, jo vetëm nga unë, të shkruan në programin e qeverisë, të bëra në konë që isha ministër, përdorë këtë shprehje, që isha ministër, u provuan të domosdoshme gjatë pandemisë. Urgjenca mjekësore është një artikulim i programit politik të PS-së në 2011. Dhe është vendosur aty nga doktoresh Klodi Spahiu dhe unë. Si ministër, në konë që kam qenë unë ministër, se s'ka kohë timen, është bërë ligji, VKM-ja, ngrit sistemi, bler qendra e kontrollit dhe filluar autoambulanca. Dhe kjo u provua gjatë protestave të opozitës, pak gjatë tërmetit dhe më shumë gjatë pandemisë, se sa e domosdoshme ishte. Shëndetësia elektronike është sot sektori publik më i digitalizuar në Shqipëri që prej 4 vjetësh. U provua në tërmet dhe në pandemi, që kur gjitha në mbyllën, këtu, çdo pensionist merrte recetën elektronike dhe shkonte merrte ilaçet. Funksionimi i menaxhimit pandemis ka funksionuar me ligjin e sëmundjeve infektive, të miratuar gjatë kohës që isha në detyrën e ministrit, ligjin e banave të miratuar në kohën që isha unë ministër, ligjin e pajisjeve mjekësore në kohën që isha unë ministër, ligjin e produkteve kozmetike në kohën që isha unë ministër, ligjin e lëndëve biocide në kohën që isha unë ministër. Në 2014, kur unë kam qenë ministër, në shëndetësi janë miratuar 7 ligje. Ndërkohë, edhe këtë e them pa do të them patur zor se çfarë mund thuhet, unë ja dola që ta bëja të zbatuar ligjin për kontrollin e shëndetit nga duhanpirja. Po, e vërtet është. Unë kam qenë ministër për 3 vjet e gjysë, e kemi gjetë një ditë halli shëndetësin, në muajt e parë nuk e dija do të mbijetonim dot, kujtohet kam dy momente mbajon mend të vështira në kohën e ministrit. Në tetor 2013, një takim në zyrë me një 10 mjek të spitalit Traumës, që në kuptimin e mirëfill fjalës edhe po të më vristi nuk naqeshin, se s'kishin asgjë në spital. Sot ai është një spital model, që nga 2006 flinte në sirtarët e ministrive 5 milion euro kredi italiane. E ma e mëndë shumë mirë atë moment. Unë e nëzora nga pluri dhe arritëm bashkën bashkëmëtorët e minë, se vetëm s'kam bërë asgjë, ta vëmë levizja. Dhe kam patur një moment të vështirë, kur në mos gaboj në janarin, në ditë e pare mas vitit 3, në janarin e 2017, duhet firmosa urdhrin që për 2 ditë shkolla nuk duhet hapej, se kishte një val gripi që më të egzageruar. Që ishte një urdhër personal. Momentin kur ke një urdhër për ta marrë personal, përgjegjësia është vetëm e jotja, ke vetëm pasqyrën dhe asgjë tjetër. Pastaj, to gjërat e tjera. Do të them, kur keni pasur vetëm pasqyrën, nuk jam i kënaqur, nuk jam i kënaqur që vazhdoj të jem i kornizuar si një njeri për folur për korrupsion. Jemi, të e pranoni dhe vetë. Sigurisht pa tjetër. Të është që, edhe pse, edhe ato tre pipipite famshme, për mu kanë bërë revolucion shëndetësinë shqiptare.
Ato për cilat ju akuzojnë juve që keni. Dhe për çështë për cilat ka dhe padim prokurori. Domethënë PPP-ja e sterilizimit ka bërë revolucion në kirurgjinë shqiptare. Ka standard modern nga Tropoja, në çështë udhëton Sarand dhe fal asaj kontrate, çdo njeri rrit 2 ditë më pak në spital. Minimalisht i kushton shtetit $200 më pak çdo shtrim në spital. Ndërkohë, duke e qërë me njën, për folim për korupcion që duhe pranoni, që e shpjegoni, që po, është ndodhë, më përgojon për janë prokurori, një moment tjetër, gjithashtu është i rëndësishëm, që për pandemin, askush nuk ka thonë asnjë ditë këtë që ju po thoni tani për mënyrën se si ju keni firmosur për këta, për këta. Shumë kush thot, është Ogeta Arman Sirliu, ministra e shëndetësisë në detyrë. Po, sigurisht ajo është ministra në detyrë. Ju vjen keq për këtë? Për? Për faktin që nuk ju kujtojnë firmat që keni hedhur për të ardhur këtë ditë? Jo. Apo kështu është, pas arsyeja në parëse. Sepse unë sigurisht Edi Ramën e kam kryeministër, po njihem për 40 vjetësh. Një nga bisedat ditën e parë, ore mos mendoni se do jemi këtu gjithë jetën. Mendoj që ka një ditë që mund të vi për një arsye krejt që s'ka lidhje me ty, që mos jesh më në detyrë. Kështu që duhet për ditë të deliverish në mënyrë që të jesh sigurisht në gjendje që nuk ka, për mendimin tim, nuk ka vlerësi më të madhë se mund të bëhet në shoqërinë shqiptare të t'japin mundësinë të jesh ministër. Duhet ta përligjesh. Pastaj, është koha, ne jemi, nuk jemi ne për ta shkruajtur historinë e vetes tonë.